E, qika jem, po ma të si një konë. Qa me bo, bre babë, qështu do punë, nuk po mujna me la. Ue, qika jem, punë s'kryen kurrë, do të me la diçka më ujë, kur dojsh me dalë dikun. Jo, qashtu. Se ty be gjës për nëjë. Jo, jo. Qysh jeni ju atë kinja? Mirë, mirë, babë, mirë, jena. Qysh e ki burrin e vete? Mirë, mirë, krejt. Ti qysh je? Mirë. Qysh është nona? Mirë, nona në bojë. Qysh po kalon? Mirë, mirë u knaqa që po paritet, mirë është. Shyqyr. Po, po, po. Po, ky burri e bre, po më duket i ngushtushëm. Kurrë s'po fol ka? Ua dhoner. Fol. Ua shlira, o bre bac. Është sikur shpitone. Qysh? Shliro, si shpitone. Si shpitan? O sa më së ngushta, lirisht i si. Ani, ani. E, po. Po, po, më duket djali mirë, ka. Oh, se në gjithë si unë, bo, se. Oh! O dhomer. O ja. O që i ka bën Allah hile. O tha se shpitone. O shejtan. Aj. Unë e thash. Rri si n'shpitone, rri si njeri. E jam e me qitë kom tavaline me m'hip mi kry. Po. Të që mëre kom për tavaline. Dhe për. Qu mëre dhe pësës. Qu mëre. Faqja zezë. Taksirot. Mire që i kokë të qika. Oh, mër babë, veç unë që ku mujtë me bo me to. Oh, qika jam, që tash për më dhimesh, ma shumë se me dek, me kanë kë ke zezu. Orë më bone, mjere. Po ki taksirot me zatet nu dhe ka ka se je me ta qitë zëtin shpe.